Kjo lëvizje nis një kohë kur kampanat e alarmit po bien fort për sa i përket mësimit dhe përdorimit të shqipes. Sikur të mos mjaftonte rënia e përgjithshme dramatike e cilësisë përdorimit të përditshëm dhe zyrtar të shqipes në gjithë këto vite çorodie, dora e shkatrimit ngriti edhe një val hakmarrje të verbër ndaj gjuhës njësuar, ku janë përzier gjithfarë gjysma mendjesh që duan të ripeshojnë me gjysma dijet e tyre shkencore dhe me gjysma hijet e tyre politike, dy pjesët e trupit ka hera të bashkuar njëre mirë të gjuhës sonë. Është koha për të ndarë njëre mirë shkencën nga politika dhe rrugën e pasurimit gjuhës shqipe nga rruga e mjerimit politik të shkencës. Puna për unifikimin e kurikulave, për bën mundësin tonë të madhe, mbarë kombëtare, për ndaluar edhe rënjën e mëtejshme të gjuhës shqipe, duke i kthyer asaj rëndësinë e humbur në sistemin arsimor, ta shohim këtë marrëveshje të sotme edhe si një mjet të ri gjithë kombëtar për vendosjen në një cilësi të re të rendit shqip foljes dhe shqip shkrimit në mbar hapësirën tonë kombëtare.